Japonia po mbyll reaktorin e fundit Berthamore që është në funksion si pjesë e planit të sigurisë të hartuar pas tsunamit të marsit të vitit të kaluar, që dëmtoi rënd impiantin e Fukushimës. Reaktori 3 tek impianti Tomari në prefekturën e Hokaidos po fiket për disa punime rutinë që kanë të bëjnë me mirëmbajtjen. Fikja e reaktorit të fundit e lë Japonin pa energji nga impiantet atomike për herë të parë në më shumë se 40 vjet. Deri vitin e kaluar, Japonia siguronte 30% të energjisë elektrike nga energjia Berthamore. Qindra persona marshuan në rrugët e Tokios duke valvitur flamoj për të festuar atë që ata shpresojnë të jetë fundi i energjisë Berthamore në Japoni. Që nga katastrofa e Fukushimës, të gjithë reaktorët e vendit janë fikur për mirëmbajtje. Ata duhet të kalojnë testet kundër tërmeteve dhe tsunameve dhe banorët duhet të japin konsensusin e tyre për të rindezur ata. Deri tani një gjë e tillë nuk është bërë. Qeveria ka paralajmëruar se Japonia do të përballet me kufizimet e energjisë gjatë sezonit të verës.